Përshëndetje të gjithve dhe mirë se erdhët në kanalin tim. Sot nuk po sjell recetë si herët e tjera, pasi në këtë video do t'ju tregoj disa këshilla të mia personale për rritjen dhe kujdesin e luleve gjatë periudhës së dimrit. E di që ka shumë pyetje në lidhje me kujdesin ndaj luleve në dimër, sa ujë duan, sa diell duan, si të kujdesesh që mos fahen nga i ftohti. Po nëse prishen çfarë të bëj dhe kështu pyetjet janë shumë, prandaj edhe unë vendosa që sot videon t'ua kushtoj luleve dhe disa këshillave që unë vetë nga eksperjenca ime me lulet kam mësuar gjatë këtyre viteve. Unë jetoj në Suedi në një vend shumë të ftohtë, prandaj në pjesën më të madhe lulet e mia janë brenda. Megjithatë, prej disa vitesh lulet kanë rezistuar mirë dhe unë do t'u tregoj eksperjencën time me lulet. Ajo që kam mësuar gjatë këtyre viteve është në radhë të parë lule duan dritë të mirë. Siç u thash, unë jetoj në një vend ku shumica e ditëve tani në dimër janë pa diell dhe të zymta. Prandaj në periudhën e dimrit jam kujdesur që lulet i vendos sa më pranë dritares, mundësisht aty ku drita ju bie më shumë. Duke qenë se tani në dimër dielli këtu në Suedi nuk është shumë i fortë, unë një pjesë të luleve i kam vendosur direkt në dritare dhe pjesën tjetër e kam vendosur në një zonë sa më afër dritares në mënyrë që lulet të marrin sa më shumë dritë. Të paktën lulet duhet që të marrin 6 deri në 8 orë dritë. E njëta gjë vlen edhe për të gjithë ju që jetoni në vende ku tani në dimër nuk keni shumë diell ose dielli nuk e keni shumë të fortë. Ndërsa për ju që jetoni në vende që edhe në dimër dielli ngrohtë mirë dhe është i fortë, për ju do sugjeroja që lulet i vendosni jo direkt në dritare, por në një zonë pranë dritares, që mundësisht të bjerë drita dhe jo ndriçimi i fortë i diellit. I kushtova një pjesë të mirë shpjegimit të dritës që duan lulet, pasi drita është shumë e rëndësishme për rritjen e mirë të një luleje. Nëse lulja nuk merr dritën e duhur, lulja prishet kollaj. Nuk do të thotë që është dimër, është ftohtë dhe lulet nuk duan ujë. Sigurisht edhe lulet në dimër duan ujë, por ndryshe nga në verë ku lulet brenda ju ujisin më shpesh, 3 ose 4 herë gjatë javës dhe sasia e ujit është e madhe, tani në dimër për mendimin tim lulet duhet ujiten një herë në 10 ditë ose një herë në 2 javë. Sasia e ujit që uhidhet luleve tani në dimër është shumë e pakët, dhe mos harroni që gjithmonë para se të ujisni lulet, i kontrolloni pleun e tyre më parë me duar. Pleu duhet të jetë komplet i thatë në mënyrë që të hidhni sërish ujë luleve. Nëse pleu i lules është i lagësht, mos i shtoni ujë lules derisa të thahet dheu komplet. Pasi tani në dimër, pleu i luleve thahet me vështirësi dhe kjo mund të çojë në prishjen e rënjëve të lules. Rënjët mund të kalben fare lehtë. Gjithashtu një tjetër gjë që duhet ta keni parasysh është edhe ngrohtësia e ambientit ku rriten lulet. Shumica e luleve duan ambientin të jetë i ngrohtë, të paktën mbi 24 ose 25 gradë Celsius tani në dimër, pasi në temperatura më të ulta lulet mund të prishen. Sidomos në vendet ku dimri është i ashpër, lulet mund edhe të ngrihen nga i ftohti. Megjithatë, unë nuk do t'ju rekomandoja që gjithmonë që një lule prishet ta hidhni direkt, pasi mund të ndodhë që pas një farë kohe rënjët e lules mund të lëshojnë filiza të rinj. Kështu që jepini kohë luleve tuaja. Mos harrojmë gjithashtu që edhe shumë ngrohtësi ju bën dëm luleve, sidomos nëse i vendosni lule direkt poshtë kondicionerit ose direkt mbi ngrohtësinë që ndodhet në shtëpi. Në shtëpinë time ngrohtësit ndodhen poshtë dritares dhe unë lulet i vendos tek parvazi dritares, pasi ka goxha hapësirë nga ngrohtësit tek parvazi dhe kjo bën që i nxehti mos të bjerë direkt luleve. Një element tjetër i rëndësishëm për në dimër janë edhe ushqyesit e luleve. Ka shumë ushqyes të mirë për lulet që mund t'i blini nga interneti, ose nëse doni mund të përgatisni edhe ushqyes natyral me produktet që ndodhen në shtëpi. Në kanalin tim e gjeni dhe videon se si të përgatisni në shtëpi ushqyes natyral për lulet. Mos harroni që edhe pleu i luleve duhet të jetë i pasur me humus dhe të ketë vlera ushqyese. Nëse keni kohë pa u ndryshuar pleun luleve, të paktën tani në dimër,
ushtoni tek rënjët pletëri në mënyrë që lulja gjatë dimrit të marrë ushqyes të rinj. Por mos i lëvisni rënjët e luleve, thjesht u hidhni pletëri sipër vazove dhe kur të vi sezoni ndërimit të luleve, u ndryshoni dhëun komplet atyre. E mira është tani në dimër lulet mos lëvizen nga vazot ku janë. Mirë është që procesin e ndërimit të luleve ta bëni kur të vi sezoni luleve në fillim të pranverës. Unë shpresoj shumë që këto këshilla që unë dhash të hyjnë në punë dhe të ndihmojnë në rritjen dhe kujdesin e luleve tuaja. Nëse keni pyetje apo sugjerime, mund të më shkruani poshtë te komentet dhe unë do t'ju përgjigjem sapo të kem mundësi. Mos harroni që nëse ju pëlqeu kjo video, të jepni asaj një like dhe ta shpërndani me miqtë dhe familjarët tuaj nëpër rrjetet sociale. Gjithashtu, mos harroni të abononi në kanalin tim dhe të shtypni zilin e vogël anash kanalit dhe në këtë mënyrë do të njoftoheni sa herë që në kanal postohen video të reja. Unë ju falenderoj të gjithëve që më ndoqët dhe në video në sotshme. Bashkë do të dëgjohemi sërish në video në radhës. Deri atëherë, Zoti ju bekatoft të gjithëve. Thank you.